për opinionin tim personal, unë nuk mendoj që Izraeli është në kushtet, në rrethanat që do ta heqë rrethimin, për arsye se janë marrë shumë masa paraprake, është zhvilluar betejë tashmë. Nga ana tjetër, nuk është se stopuar sulmi me raketa. Ndërkohë, Hamasi prapë edhe ato pak kapacitete që i kanë ngelur pasi goditë ditë për ditë mbi 700 objektiva, prapë se prapë vazhdon të godasi, që do të thotë nuk ka as legitimitet për ta stopuar betejë. Në qoftë se do kishin stopuar hedhjet e raketave apo sulmet e tjera. Në këto rrethana nuk mendoj që Izraeli do ndaloj. Unë mendoj që me ndërhyrjen e Shtetet Bashkuara të Amerikës kryesisht, po dhe shtetet tjera perëndimore do hapen kanale humanitare për të lënë të dalin njerëz dhe për këtë arsye gjykoj si logjik të arsyesh me faktin që është stopuar pak hyrja me tanke dhe me teknik tjetër luftarake, por gjithsesi që do hyjnë trupa toksore kjo nuk diskutohet, pasi nuk ka asnjë rast që betejat fitohet pa shkelur ushtarët. Edhe rasti i Kosovës, që është rast sui generis, që NATO ka fituar pa futur ushtarë në fund të ditës, si trupa toksore u përdoru UÇK-ja, u konsiderua si e tillë. Pra kish njerëz në teren. Kështu që në fund të ditës Izraeli do i dali në fund betejës, do ta fitojë betejën. Çështja është te niveli kostos, unë sinqerisht nuk mund ta parashikoj. Mbi të gjitha kostot në një.